Dhe kjo erdhi, u shpjegua aty në studio për faktin sepse në momentin kur bëu këndarje, kur bëu kjo heqje, presidenti Biden ishte rreth 5-6 pikë mbrapa. Tani është ai që quhet, nuk ishte thjesht se po mbiste presidenca, po ishte është ai që quhet coattail effect, do të thënë efekti bishti pallatës që i themi ne. Nuk po humbje vetëm presidencën, po ti po humbje edhe dhomën e përfaqësuesve, po humbje edhe senatin. Këtë vit ka qelluar që garat për senat anojnë në një mas konsiderueshme në favor të republikanëve. Dhe kandidatët që më së shumti janë garë, janë kandidatët që janë demokrat. Po të shikojmë në Wisconsin, po të shikojmë në Michigan, ku senatorja Debbie Stefano, dhe nuk vazhdoj më tepër, Eliza Slotkin është në garë, po të shikojmë në shtetet, po të shikojmë përgjithsin shtetet tjera, po të shikojmë Montana, është John Tester, një senator jashtëzakonshëm demokrat, i cili për shkak të kësaj vale anti-establishment, ndodhet rreth 5 pikë mbrapa në momentin që po flasim. Kështu që këtu nuk është faj, domethënë, patjetër që presidenti Trump ka një grup njerëz të cilët janë dedikuar ndaj atij. Okej? Okay? Ai sikundër e thamë në çdo moment, në çdo kohë. Kjo tregon edhe një problem endemik që ka Partia Demokratike, e cila duhet dinte si zgjidhet më mirë. Presidenti Biden, ata njerëzit që jetonin pra ti në shtëpi të bardhë, në shtëpinë e bardhë, e kishin idenë që ky njeri nuk ishte në gjendje që ta përballonte detyrën meritën që duhet një president i Shtetit Bashkuar. Dhe ai mund të kishte bërë një dalje shumë të mirë ditën e Thanksgiving, vitin që shkohet, kishte thënë, unë e solla Arnien deri këtu dhe tani i takon gjeneratës tjetër që çoi më përpara. Ti kishte dhënë mundësi për gardë demokratëve brenda partisë. Është një tezë goxha e diskutuar, po, është e vërtetë. Jo, nuk është e diskutuar, është ajo që ndodhi praktikisht. Jo, është e vërtetë, jo, pikërisht, absolutisht e drejtë. Jo, ju keni të drejtë, po është një tezë që zonja Harris e mori në pjatë të ardhmë kandidimin, nuk është se e fitoi në ballafaqim. Zonja Harris ka bërë vetëm dy gara në jetën e saj. Një garë ku tre gara, do të them. Një garë ku u bë prokuror i qytetit San Franciscos, një garë ku u bë prokuror e përgjithshme shtetit Kalifornias dhe një garë ku fitoi shtetin e Kalifornias si senatore. Këto janë tre garat që ka bërë. Bërje dhe garë në vitin 2020, kandidoi për presidente me Joe Bidenin, e çoi nuk vajte dot as në Iowa, as në primary. Që ishte ai debati në cilin e tha Joe Bidenit që për ato vajzat afrikano-amerikane që Joe Biden i kishte votuar kundër, dhe tha